E kam takuar Fai Konicën për herë të parë më 1909. Ishte diçka që nuk kam për të harruar kur. Më kishte shkruar nga Londra se do të vinte në Boston i veshur me kostum shqiptar. Ideja ishte që të dilte fotografia e tij në gazeta dhe të shfrytëzoi rasti për të propaganduar çështjen kombëtare shqiptare, e cila ka qenë pasioni i gjithë jetës së tij. Unë betej shtangur, si prift ortodoks i modës së vjetër. Në atë kohë unë vetë mbaja një mjekër të gjatë e të zezë, për cilën më duhet të pranoj se nuk u pëlqente të djemve të Bostonit. E merja me mend se sa do të dëfreheshin ata djem, po të më shihnin duke ecur rrugës me një burrë të veshur me fustanellë shqiptare. Donë se nuk isha parë kurrë ndonjë fustanellë shqiptare, e përfituroja se do të ngjasonte me fustanellën greke, një lloj fundi balerinash. Unë isha i shkurtër dhe i bëshëm, Konica ishte i gjatë dhe i thatë. Kështu që të dy do të dukeshim si Don Kishoti me Sancho Panchon, të ratisur nga ndonjë cirk. Sa u habita këtë herë, kur pash se djemët e Bostonit e harruan gjithçka lidhur me mjekrën time dhe thjesht zunë të shihnin Konicën me adhurim. Atëre e kuptova se fustanella shqiptare nuk ishte fustanella qesharake greke, por diçka që i ngjante kiltit të skocezve dhe se i përshtate shumë një burri të pashëm si Konica.